për gjithmonë, se në unazën e re, vendosim ne, unaza është e jona, te asti është joni, demokracia është e jona. Qeveria të uni kokën, për balë qytetarëve shqiptarë, do të protestohet qdo ditë, qdo natë, qdo arë, qdo se ka. Ne luftojmë për kushtetutë dhe ligjë, ne luftojmë këtu, sonte të unaza e re, për gjitha këto vlera, me cilat do ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Europa. Kauza jo, shpira jo, kauza jo, shpira jo. Erdhëm në mbështetje të Klevis Ballito dhe të gjithë aty në banorëve që i arrestuan. Vërsulën sikur me qenë kriminal në banorëve të Unazës së Re. Informacionet që ne kemi janë 6 persona të shoqëruar bashkë me ish deputetin Klevis Balliu. Të shohim dhe të marrim informacion nga përfaqësuesit ligjor për çfarë bëhet fjalë dhe cila është arsyeja e ndalimit, sepse siç e pat aty kishte njerëz të cilët flisnin apo njerëz që protestuan si çdo erë tjetër.